një e kompost poliomielitin, do të thot paralizën e fëmijëve. Për ndryshe, unë jam 20 herë i operu. Herën e parë, kur i murëm gorat dhe i majtëm, kom qenë kampion i Kosovës. Është ndër personazhet më unike në gastronominë kosovare. Përshëndetje, unë jam Sirija Shehun, pasion jam është peshku. Peshkimin e kom fillu para 55 vjetë, po mënoj aktivisht, kom pas fatin e kom pas për bol lumin, shpis, afërsisht 50 metra, dhe prej atje deri para luftës, jo marrë me peshkim pasionant, si da po. Nuk ju kom do, mas luftës, peshkimin e ktheva edhe në profesion, si da thonë, mi gatu peshkin. Sot, radhitet ndërnjësit më të mirë të peshkut dhe reqetave të ti, por Sirija Shehu ishte e veçantë që në ditën kur lindi. Në fëmini e kom pas poliomielitin, do në thotë paralizën e fëmijëve që i kanë thonë, edhe që ajo e ka bo ma shumë që une mi dashtë shumë peshkimin. Pa dije se e kom pas shumë ofër lumin. Mirë po, ajo u kësujnë pasion, po pasioni ishte shpëtimtar për mu. Se vetë natyra e bonit vetën, kontakti me natyren, të njekë natyren ujin, mirë po edhe ushqimive peshku, e bonit që jem me shëndet, nështa dhe ma shumë se sa, ma i shëndeshëm se shokë e mitë të kohës. Për ndryshe, une jam 20 herë i bon, i operu. Ama, halo mohë, na dalë peshkim, ushimin kërësorë nuk e nali e kom peshku. Lojlojshmëria e peshkut dhe përgaditja unike mbetën pikat kryesore në restaurantin që ky zotëri e drejton tash e dy dekada. Në është interesant që une nuk i doj lojët e peshqive të egrë. I moj edhe të lumit, edhe të detit, do më thonë edhe të liqenit. Nuk jam i fokusun vetëm me i vanë. Edhe i kom marë kulturat në Shkodër, sidomos ata kanë edhe lumin, edhe detin, edhe liqenin, fokusi janë kryesor që është në tave në krapit. Tava i ka tonat. Do më thonë, pe thëmë, prej supës e deri në desert. Në krapë kur të qesim, na qesim zakonisht edhe pëmë e stines. Pëmë të stines zakonisht janë kumblat e terëne, mundët me qenë ftoni, mundët me qenë kajsia, po edhe kur të vijin ato shijet e kumblës terëne, ftoni të krejtë, për që ato përthëmë këtu gjetë që ka edhe desert. Largë nga reqetat e zakonshme, përvoja Sirijas me peshkun, i bën pjatat e ti unike. Une e përgatiti sarmen, e përgatiti sujukit, do më thonë vetë, përgatiti pleskavica peshkut, përgatiti që të peshkun eftoft është gatimi gatë, do më thonë 6 orë, 7 orë, një farë lojë si tërshina, i thojmë këtu, ullit i gatuj, ju është i peshkë mërama ulleve, një pjesëve të ulleve, po këto menore i përgatiti formën e sarmave, një farë formë emitimi sushit,
po në formën tonë. Me gjithë se nuk I kushtojmë shumë rëndësi pastërtisë së lumenjve dhe liçeneve, në vendin tonë ende jetojnë lloje mjaft të shishme të peshkut. Sharmaku ose gërgeçi të na që I thojnë, është peshk I jashtëzakonshëm, trofta egër për dihet. Kur të flasim për peshqit lumit, mlyshi është shumë I mirë, mas krapit, po mlyshi duhet më kuon I madhë. Shka është nërë 7-800 gram, nuk e ka atë njërën të amon për mu gatu, sidomos në të pjekme. Recetat e shishme, së bashku me historinë që la propa krave kjo njeri, e bëjnë atë një personazh inspirues për shumë prej nesh. Së përna me të sanë tjetër, vishë mi anisë me provua. Ani, me provuaj. Me të provuaj në atë para. Për thëmë, për fillojmë prej të kuqit. Prej krapit, shatë ja. Prej krapit. Vazë duhet. Qëto këtë, se këna ma ongër krejtë.